Estou a usar uma flaram desde 2000 de Discord. Taja me prejga dyrë. Ka ona knena ka laboratorit. Shumë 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 shumë. Nuk kom po një e heq. Nuk boni kërë. A një në tuta se më sëmë të gjilere shkolla. Në kryin një asitos me ndres temperaturën po së di su kërë. Sorato, sorato, altinje, altinje, altinje prej kaj tjerë dhe që shkove me priko dure në tona majt. Aha, dhe më thonë, këne pe tona në majt, këne pe tona në majt. Po e këne e pe tona, a e këne prik dure në tona gjatha? Me prik dure në të menoll alarmit e ona gjatë, e kon? Jo. Se ti ka që ona tjerte. Je kon se në në të shku qa një të gje këthu, e piqa ti e talde. Edhe valjonim ka po të shku qa. Al kon djem në e kësht tjetër të ona tjetër, se ona aty se po shkërkan. Unë e të shku im kon qa një, e ti po aldinin të shku. Ti po në zisa, se në të të që shku. Unë e përvej djem kon. Ej, po djem, unë e një. Aha, po. Kur do bëre? Do thon kërkan se kanë ndesh. Unë e provoj. Jo. Jack it up. Sparan me mu që bejës basa të tozha pa linje. Më si prejnë të tozha të esë. Që rëma kam shidanë ndë jo. Jo të gjithë tros ka sa të tozha. Po, Alden,
Da, e bolă foarte, ai te zic. Diam una scris în Riazi, o să mi trebuie să eu fac pe ea, mă, ce. A, bă, mă, pui. Unë e shkuva me nonë sa vëdoshë nga të laboratori që është atje. Ale, ujte, nani shka, ujte, unë e resha që me pri që pe qëtë dorën. Vis e rëtej tonë edhu, atë nuk e ka që dorën në shku qënë në rëndë. Ajke qëtë dorën. Po, një përshëtë dorën, qëtë dorën. Unë e sako më rëjtë kje pjesa të ona djallë. Ta të sëpati djeta, sa më në eksa. Sa më rëjtë atë kje o bole fi. A më qërë, unë është shkuat të qërë, se që e kom qërë, që e thash që i kapi të rotës. Shkuat të qërë, që e posh të rotën, tane, e atyra që e të këllë në krytë ato, që e shkuat tje, e posh të rotën, që e kom rotën. Okej, ulti bëjtë pas. Unë edhe jam të pos dyshimit e të rata me ulti, se aty nuk shruke, edhe që shru një o dë, dzara dë, aty shruke dzara dë. Më nësë asë një nëse ka prej. Unë e kumë prej kamu, serios nuk u nolë, serios të ashtë nolë. Po, do të veta. Po, s'nolë të amë aty e qitë këtë 0-2, që qitë këtë që e ka prej ka janë e. Alden, a e ka po në i konë shpejt, kalëzë. Alden. Na për alë dyshim të a i konë shpejt, janë dy kille i ra. Unë e dyshim janë të tëra ato të ullë, se... Mamo. Vete bani, eu te văd așa. Kuku, mă rog, lasă pe mine, ca parra.